Jemi rikthyer sërish në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Breaking. Do të kemi tashmë në një lidhje të drejtë për drejtë tjetër në studion e Breaking zotin Fredi Bejleri, kandidat i Partisë Demokratike Primare. Zoti Bejleri, faleminderit dhe kënaqësi t'ju kemi ditën e sotme. Faleminderit për ftesën. Jam kandidat i Partisë për të drejtën e njeriut, i mbështetur nga Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë. Zoti Bejleri, e para suksese në kandidimin tuaj dhe së dyti, akuzat shumëta sa i takon figurës suaj nga palët politike. Së pari, filloj me mazhërancët. Tauland Balla ka ngritur akuzat nga figurës suaj si kandidat primarës. Si do t'i përgjigjeshit ju? Akuzat e zotit Balla janë shpifëse, nuk kanë asnjë të vërtet dhe kanë vetëm synime politike. Nesër, ose pa nesër, do i drejtojnë bykatës, kur do i bëj padi zotit Balla për shpifje. E qartë, por ndërko duket se është dëmtuar dhe koalicioni opozitar, zoti Bejleri, nga kandidimi juaj dhe mbështetja që Partia Demokratike po jep kandidimi tuaj në Imar, ka qënë Shpëtimi Drizi, i cili është këputur nga koalicioni opozitar pikërisht për kandidimin tuaj. Shpëtimi Drizi përdor emrin tim për të justifikuar pazaret që bëri me Ramën të votusit e ti të komisisë Shqame, të cilët janë në përgjësit të djatë. Po, zoti Bejleri, por i kanë qenë akuzat shumëta ato, deri në prishjen e koalicionit opozitar. Pse mendoni ju se ka arritur deri këtu, zoti Idrizi? Vetëm për këtë që thoni ju, apo ka të tjera gjëra pas, të cilët ne si gazetarë dhe teleshikues që na ndjekin nuk i dinë? Kjo është një pyetje që mund t'ja drejtoni zoti Idrizi, por unë besoj se nuk ka lidhje kandidimin në Imar me largimin e zotit Idrizi nga koalicioni opozitar. Zoti Idrizi ka një vit që nuk merr pjesë në aktivitetet e opozitës. Besoj se ka halet e tia, ka mendimet e tia, strategjin e vetë, dhe kërkon të gjenjë alibi të popullësia e Qame që në përgjithësi janë të djathtë. E keni unë mbështetje në këti elektorati për cilën folët pak mësi për elektorat që i përket PDI-us, a ju mbështetje ju? Në bashkinë e Imarës nuk ka elektorat PDI-uja, edhe nuk di tani në qofse do kemi shtetin tyre apo jo. Për dy janë i marë, ka marë dy vota. Ata dy persona nuk i njohë cilët janë. Besoj se iftoj të më votojnë, se programi im është më i mirë dhe duke më votuar më baron ke qeverisja i marës 12 vjetë të fundit. Zoti Bejleri, acënohet marveshja e nënshkruar rreth një muaj më parë, midis zyrtarizuar më sakt, midis Partisë Demokratike dhe zotit Vangjel Dule nga të gjitha kritikat që po vinë ndaj figurës suaj si kandidat për Imarën? Nuk ka mundësi të acënohet marveshja, sepse këto gjëra akuzat e zotit Balla, zotit Idrizi, janë akuza këtu e 30 vjetë. Drejtësia Shqiptare ka hetuar 3 herë këtë çështje, herën e fundit Spaku e mbylli këtë çështje duke marrë vendimin se ndaj meje dhe personave të tjerë në hetim nuk kishin fare lidhje me çështjen penale. E ndërkohë, zoti Bejleri, jo vetëm Shpëtimi Drizi, jo vetëm mazhëranca, edhe deputetët e Partisë Demokratike kanë shprehur rezerva dhe janë kundër kandidimit tuaj në Himar. Ka qenë brenda Partisë Demokratike zoti Kreshnik Çollaku, i cili gjithashtu nuk e mbështet kandidimin tuaj. Që do të thotë, jo vetëm oponent nga mazhëranca dhe PDI-ja, por edhe brenda Partisë Demokratike. A e cënon kjo fushatën tuaj në Himar si kandidat? Zoti Çollaku i bën opozitë edhe vetë Partisë Demokratike. Besoj se nuk është me Partinë Demokratike që tani ka popullin, ka njerëzit që nxjerrin në rrugë. Zoti Çollaku duhet të jetë disinformuar, nuk mund të kuptoj arsyen sepse bën kritika ndaj meje, ka rënë pre e disinformimit. Pre e disinformimit nga ana e kujtë, zoti Bejleri? Ka zotit Balla, nga shkrimet që nga gazetarët janë afër qeverisë, nga gjithë kjo baltë që i dhe nëbi karakterin. Zotë Bejleri, Zotë Çollaku është një politikan në karjerë, ka shumë vite ka mbajtur dhe funksionet larta në qeverinë shqiptare, nuk mund ndikohet nga Zotë Tauland Balla apo nga gazetarët? Duhet të pyesni, unë duhet të them juve dhe gjithë shqiptarëve, që nuk kam lidhje me atë qështje. Jam e shtetuar qështje në Shqipëri 3 erë, Spaku, dhe gjukate kërmeve të rënda, apeli, gjukate e kam bëllur të qështje duke me nxjerë të pafashme. Jo, nuk është bërë fare gjyllë.
është pushuar çështja për mungesë prove, nuk kam lidhje me çështjen penale. Tani, të gjithë ata që e sjellin dhe janë frikshuar para rezultatit të zgjedhjeve, nuk e di zoti Balla kuptoi çaktika. Do të vazhdoj Bashkinë e Marrës ta ketë Partia Socialiste. Zoti Çollaku nuk e kuptoi ankthin e tij. Ankthin e zotit Balla kuptoi, ankthin e zotit Çollaku nuk mund ta kuptoi. Si duket kritikat që thonë nga ana e Partisë Demokratike, nga kryetari aktual, që një pjesë e Partisë Demokratike bën lojën e Ramës, mund të jetë vërtetë. E qartë, dhe në këtë mes po fusin dhe zotin Çollaku, se mund të bëjë lojën e kryeministrit. Po pa tjetër, nuk e kuptoj. Zoti Çollaku e di që ka pat funksione, shumë të larta, duhet të dinte, në qofë se di mund të pyesi, mund të pyesi organe legjislatuese, mund të pyesi gjykatat, dhe të mësoj të vërtetë. Mund të më marrë një telefon të dërgoj ju në gjitha vendimet që kam. Edhe të, kur del dhe bën një prononcim, të jetë informuar. Unë besoj se nuk një femi, nuk besoj se do të më bëj keq mua, besoj se është disinformuar, ose arsyeja tjetër është që do të bëhet në shërbim të qeverisë për mos ndryshimin e raporteve në Bashkinë e Madhe. E ndërkohë, zoti Beliri, ju jeni kritikuar edhe për shkak se në kohë jeni duke bërë në një takim elektoral të zhvilluar pak ditë më parë, keni pasur në takimin me qytetarët si kandidati i PBDN-s, keni pasur pas edhe flamurin e Vorjo e Pirit në një zonë si Himara. Përse, zoti Beliri? Aktiviteti ishte në Samo në një ishull në Greki, që ka shumë bashkëshatarë tonë nga Shën Vasilë. Unë isha eftuar në një aktivitet dhe folat e aktivitetit të tyre për dy gjëra, për nësine zgjedeve vendore dhe se ata duhet të vinë dhe të marim pjesë në zgjede të 14 majnë. Unë nuk kam lidhje me flamuj, asë kam bërë kur në Shqipëri me flamur e Vërëpirit, asë e përdor asë në Greki. Isha eftuar në një aktivitet që ishte e flamur. Flamuri nuk ishte e Vërëpirit, flamuri po të vinë një re, po të abënizum, shkruan në Greki, ishte e mërë janë simbole historike të cilat unë nuk mund të i paradikoj njëri të imbajnë apo të mos imbajnë. Unë duhet të deklaroj që nuk besoj ato teza dhe nuk kam bërë asnjë deklarat kur dhe nuk besoj se ai flamuri cili një flamuri 2014 mund të mbroj dhe të asjelë në politikën e sotme në realitetin e sotëm. Për të mbrojtur drejta minoritetit ka pakte dhe marveshje ndërkombëtare si që është marveshja kuadër për mbrojtje e minoriteteve, Ligi Shtetit Shqiptare 2017 për mbrojtje e minoriteteve, që duhet të referojme atyre e ligjeve dhe unë, u referojme atyre e ligjeve për mbrojtje e drejteve të atyre që ndjenë minoritarë në Bashkinë e Madhe. E ndërko, është bërë edhe thirje që ju, si kandidati i partisë Zotit Vangjel Dure, të mos votojni nga elektoratin në Imar. Si do t'i përgjigjeshit ju, Zoti Beliri, si kandidati mbështetur dhe nga Partia Demokratike, këtyre thirjeve? Unë dua të them që epoka kur në Shqipëri kishte një parti dhe partia shtetë vendoste për të gjitha, shpresoj të ketë mbaruar. Populli ka të drejtë të votojë cilindo kandidat i pëlqen. Dhe cilindo parti do kandidoj njeriu që përmbush kriteret dhe objektivat e saj partije. Është një bizet e të kaluar, bizet që besoj se majoranca beson se me presionet të dilat do shantazhoj njëri dhe do marë rezultatit që do të marë në 14 maj. Unë besoj se gjithë bizeta duhet të kthehet të problematikat dhe të kompetencat një ka një kryebashkiak. Gjithë historia, gjithë zhurma bëhet për gjëra që qytetarët nuk interesojnë. Por a ju cënojnë ju të gjitha këto deklarata, zoti Beliri, në kandidimin tuaj përballë kandidatit aktual që është në Bashkinë e Imarës? Nga njerëz që po bëhet deri tani kritika, besoj se më ndihmojnë. Dhe në qoftë se ata kanë si synim që unë të mos dalë kryetar bashkie, duhet t'i informoj se bëjnë gabim. Kjo deklarata lufta që më bëjnë e pa drejt, besoj se më ndihmojnë, pra e kanë kot lodhin. Unë besoj që duhet të filloj një bizet për problemet që ka tani bashkia i marë. Mungesa transparencës, mungesa investimeve, mungesa e transport publik, e parkimeve publike, zaptimi plajëve.
Të ndëruar të lëshguajës, kemi që nuk të lidhje të drejtë për drejtë me kandidatin e partisë Zotit Vangjel Dule për BDN-së për imarin, kandidati i mbështetur nga ana e partisë demokratike me në krye Zotin Sali Berisha, që në fakt kanë gjallur polemikat të shumëta. Një fakt i tillë ka bërë që partia PDU të largohet nga koalicioni opozitar. Po, Zotit Biliri, për të rikthyer, aty ku e lam. Po, unë doja të thoshja që problematikat dhe arsyet me atë që do me thënë, me atë që do votojnë, qytetarët e Marrës do votojnë 14 maj, jo me problematikat që ngrënë sot ata që po më kritikojnë, po me problemet e tyre reale. Zoti Biliri, si do ta menaxhoni ju të gjithë këtë fushat elektorale në një kohë që kujtojmë faktin se kjo parti demokratike e cila ju mbështet, ju aktualisht nuk ka një vendim sa i takon çështjes së Vulës, e ndërko edhe për çështjet e protestave, jeni bashkuar ju dhe elektorati juaj protestave të zhvilluar nga ana e partisë demokratike apo jo? Unë i bashkojmë protestave sepse duhet të i këndroj vendimeve që merë kryesia e partisë Demokratia dhe partisë bashkim për drejtëve dhe njëriut. Unë besoj se procesi politik me i madhë janë zgjedhjet. Dhe populli mund të shprehet në zgjedhje. Gjithë drejtësia duhet të vendosë sa më shpejt për punën e Vulës. Politik pa njerëzit nuk ka, pa votusit. Ligji vendimi i shkallës së parë është një vendim që duhet të merret parasysh. Në gjithë botën demokratike do ishte regjistruar. Taj në Shqipëri mundohen të mos në njerëzit të shprejnë, dhe kjo nuk është demokraci. Gane mazhorancës bëjnë përpjekje që njerëzit në 14 maj të mos shprejnë. Kjo është një gabim që do e gjenë para si shokiri. Zotë Biliri, lidhur me gjitha këto akuza që po bëjnë ndaj figurës suaj si kandidati për BDN-s në Himar, keni komunikuar me kryetarin e partisë suaj, Zotin Vangjel Dule, dhe cila ka qenë përgjigja e ti sa i takon të gjitha këtyre akuzave? Me Zotin Dule komunikoj shpesher edhe për këto arsye, qëndrimi i tij është ky që po u them dhe unë, ai mbështet kandidaturën time, i ka marrë parasysh para se të më kandidojë. Pavarësisht të gjithë polemikave që kanë ngritur kandidimi juaj, Zoti Dule vijon mbështetje ndaj figurës suaj. E presnim këtë polemik, nuk është një gjë që nuk e presnim, sepse nuk kanë bërë punë për të reklamuar punën e tyre. Nuk kanë qatë të ofrojnë njerëzve për 14 maj dhe meren me gënjeshtër edhe me shpifti. Ishte është i qartë Zoti Dule dhe i bindur. Këtë bizete këshim bërë 3 muaj para kër vendosim këtë kandidojnë. E qartë. E ndërko, Zoti Biliri, unë ju falenderoj dhe ju uroj suksese në kandidimin tuaj. Falenderoj. Të ndëruar të rishkues, kemi që nuk të lidhje të drejt për drejt me Zotin Fredi Biliri, kandidati i partisë, Zotit Vangjel Dule në Himar, kandidati cili është mbështetur dhe nga ana e partisë demokratike, gjë që ka shkaktuar polemika, jo vetëm brënda grupit parlamentar të partisë demokratike, por gjithashtu edhe nga Shpëtimi Drizi, si kryetari i PDU-s, i cili ka në një deklarat për mediat, ka deklaruar se do të shkoj vetëm në zgjedhjet e 14 maj. Shkëndash në një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.